Kosova ka filluar edhe një cikël të korje shirjeve. Por, për dalim nga vitet e tjera, kur kësaj fushate për bukën e re, i hynim me një optimizm të dukshëm për rendimentin e grurit, si vjet kjo optimizm është të paksa më i matur, sepse, krahasuar me vitin e kaluar, korjet do të zhvillohen në afro 14.000 hektar më pak. Kombajnat tani më janë vërsul grunajave. Kështu është në grunajat e agroelitës në zonën e Klinës, ku me grur janë të mbjell afro 150 hektar. Ne filluam pe 10 korrigut, jem të vazhdu me të korën e tash kemi rreth 150 hektar. Rendimenti është shumë i mirë, po shpresojmë që edhe në vitet tjera të vazhdojmë kështu, të jetë sa më kualitativ produkti. Ne kemi mrrë një cilësi të forës shumë të mirë. Tash jemi të klasifikuar edhe sa më shumë do lloje tjera që vijnë prej si prej sungjentës. Të shohim vazhdim deri sa po mrrim. Po, Dardan, a ka pas ndikim rendimenti, të rendimenti moti si vjetë, ka qenë jo bashkë i përshtatshëm për fermerët, për bujqit? Po, gjatë sezonës të mbjellura, kemi pas shumë probleme, se edhe murë shumë shi, edhe tash jemi pregaditje nuk shkun ashtu edhe si që e menum, po prapë se prapë kemi mërrit, jemi shumë knoqër me rendimentin, po shpresojmë që edhe vitet tjera të vazhdojmë edhe më mirë, edhe pse tash dëgjova që kanë ardhur do sigurime për bujq, nashtë edhe jemi pak më të sigurt që nëse vazhdojmë të punojmë këtë drejtim, edhe më shumë të rritëm kapacitetet, produkti si formë është shumë i mirë tash. Po, është një pytje që gjithmonë qëndrën para bujkut fermerit, saja vlenë, në që se kemi parasysh kushtet në të cilat punohet, importet, përkrajet institucionale, çmimet si të farrave, si të plegrave, të gjitha ato, në fund, sa ja vlen të merret bujku me, konkretisht me drithrat? Po, ne me drithrat po shpresojmë që të ketë një çmim sa më të mirë, sepse me këtë çmim që jemi të shku dhe tash, shumë njerëz janë dalë jo të kënaqur, nuk kanë llogari punohet në këtë drejtim, edhe pse i shkon mirë të sigurohet pak kufiri apo të merren ndëmosa institucionale më mirë. Çmimi nuk është i mirë, po shpresojmë që të rritet në këto të paktën këta 3 muaj, 7-tor, 8-tor dhe 9-torin, që të kemi një leverdi sa më të mirë për punë. Edhe si vjet, cikli i korjeshirjeve është duke u përcjell si nga niveli qendror, ashtu edhe ai lokal, me qëllim të koordinimit dhe përfundimit sa më të suksesshëm dhe afat të optimal të këtij cikli të rëndësishëm. Çka tregon situata në teren? Fushata tani veç ka filluar, procesi i korjeshirjeve veç ka filluar, dhe cilat janë informatat e para? Po, është e vërtet, procesi i korjeshirjeve tashmë ka filluar në mënyrë intensive, në parcelat e mbjellura me grur në Republikën e Kosovës, si zakonisht ka filluar në Prizren dhe Soarek më spari, në ditët e fundit të muajit qershor, pastaj duke u shtrirë edhe në Rauvec, komunën e Gjakovës, edhe tash edhe ditët e fundit edhe në Rrafshin e Kosovës. Informacionet e para që e kemi nga tereni, në kontakt të vazhdueshëm me drejtoritë komunale për bujqësi, e të cilat në kuadrin e tyre i kanë të formuara komisionet ose shtabet si siç më ta për monitorimin e procesit të korrushimit në komunat e tyre, si fushat duke shkuar mjaft mirë, është filluar me kohë. Janë respektuar disa rekomendimit që të kanë dalë nga mbledhja përbashkët që është mbajtë me organizimin e Ministrisë Bujqësisë së bashku me përfaqësuesit e detyrimit komunal për bujqësi. Në atë takim kanë marrë pjesë edhe përfaqësuesit e shoqatës së prodhuesve të grurit, edhe përfaqësuesit e shoqatës së mullëzve dhe gjithë bashku jemi dakorduar që kemi dalë me disa rekomendime. Një ndër rekomendimet ka qenë që mos fillohet me procesin e korrushirje para se plotësohen parametrat e kërkuar, sidomos lagështia, sepse ka shumë raste që në fillim tentohet korrat para se
kërsu këta parametra dhe pastaj fermerët vinë në situata jo të lakmueshme sepse pikat grumbulluese nuk i morën. Ky parametër ose ky rekomandim nga ana e mjedisit është respektuar mjaft mirë. Nikosisht ka dalë nga i takim kanë dalë me rekomandim edhe për çmimin i cili duhet sidhet për fushatën e koreshi ose procesin e koreshive, ka dalë si propozim me 100 euro për hektar, informacionin që kemi nga tereni duke u respektuar mjaft mirë, neve jemi në ne si komision qendror në teren për mbledhje informacionet nga drejtoria komunale e Malisheve që vizituam Ravovecit, Suarekës dhe Prizrenit, thash se si informacion procesi i koreshive duke shkuar mjaft mirë, në këtë komunë thua se është në përfundim e sipër nga se ka filluar para disa ditëve, sa i përket rendimenteve jemi brenda mesatarës që sidhet në Republikën e Kosovës. Po, pat vërejtje se si vjet mund të ketë rendiment më të ulët në përgjithësi në bazë të dy faktorëve, një zvoglimit të sipërfaqeve të mbjella në krahasim me vitin e kaluar, po ashtu edhe kushtet agroklimatike nuk kanë qenë gjithashtu të përshtatshme për drithrat si vjet. Në radhë të parë, si sipërfaqe është më pak mbjellur në krahasim me vitin e kaluar. E kemi potencuar edhe hera tjera, diku në 14.000 hektarë janë të mbjellur më pak këtë vit në raport me vitin e kaluar, por nëse shoqërohen dhënat statistikore me vite me radhë, atë vërejt qarë sepse kultura grumi si kulturë një veqare, se i përket mbjellës në sipërfaqe varirën nga vitin vit, sepse u kulturë një veqare dhe interesimi i fermerëve varet për disa faktorëve dhe nga një vit mbjellë më shumë dhe nga një vit më pak. Politika në mbështetëse që i ka ministria janë pa të politika, të njëjta, nuk ka që kanë ndryshu dhe pastaj me shkaktu demotivim të fermerët për shkak politikave. Në politika është e njëjtë, mbështetet për mes subvencionit me 150 euro për hektar, me 250 euro për hektar për prodhues të farës së grurit, por politika është e njëjtë. Çka ka ndiku një për faktorëve që me ulë si përfaqe, pas taj dhe dalim të rendimenti, me ulë si përfaqe në është që këtë një kaluar për fatë keq, ka pasur urçmim të ulë gruri, për shqitje, po edhe munges të tregut. Dhe normalisht këta dy, ka dy faktor zakonisht, se cila kulturë, një vjeçare, në këtë aspektin për kulturën gurit, po edhe të kultura tjera, ndikon pastaj në sipërfaqet e mbjellura. Ndërsa sa i përket rendimentit, kjo sipërfaqja më pak e mbjellur, nuk ndikon në rendimentin mesatar, të këtij viti. Mund më ndikon në sasinë përgjithshme të grumbullimit ose të prodhimit të grurit, po jo në rendimentin mesatar. Dhe rendimentin mesatar në Republikën e Kosovës sillen nga 3200 që ka qenë më i ulti, po flasim për periudhën e pas luftës, deri në 4600 që ka qenë rendimenti më i lartë në Republikën e Kosovës, si vetë rekord, mund të them se rendimenti rekord në vitin 2011 është arritur ky rendiment. Sipas parametrave që janë analizuar dhe janë bërë hulumtimit në basë mosra, po edhe ta që ka fillu procesi i koreshirës dhe sasia gruhi që përdozohet, cilët dikon edhe 4.000 kg për hektar këtë vit, po është herë të flasim për rendimentin përfundimtar, sepse jemi thash në fazën e parë të procesit të koreshirëve, pa diskutueshmërisht se në rendimentin mesatar të secilës kulturi bujësore, edhe gruhi, ndikoj një mori faktorës, të gruhi janë minimalisht 2-3 faktor, një prej faktorëve janë kushtet klimatike që është faktor shumë i rëndësishëm e që nuk varet nga faktori njerëj, po varet nga natyra. Nuk ka pas edhe shumë kushte të vështirë për kulturën e grujit, mungesa e rreshjeve në momentet ose afatet optimale kur ati ka konvenu, në disa regioni kanë mungu dhe kjo pas të kanë ndiku pak edhe të zhvillueshmëria sa më mirë kulturës grujit. Po kur e shohim se rendiment mesatar aktual që sidhet në këto regione ose në këto komuna me 4.000 kg për hektar, thashë se jemi brenda mesatarës që ekziston në Republikën e Kosovës. Pal Gjuraj, kryetar i shoqatës së prodhuesve të grurit të Kosovës, vlerëson se pozita e kultivarëve të grurit nuk është e kënaqshme dhe kjo reflektohet në shumë çka që ka të bëjë me këtë kulturë bujësore. Zotë Gjuraj, si e vlerësoni pozitën e prodhuesve të grurit në vend? Si vjet ka disa lëvizje që tregojnë një zvoglim të interesimit, ndoshta nuk është pikrisht edhe formulimi sakt, mirë po zvoglimi sipërfaqeve të mbjella me grur diçka flet. Po këtë vit ne posa kemi fillu, ndoshta jemi në start, sepse kurjet kanë fillu në komunën si zakonisht Prizrenit, Malisheves, Tharandës, Gjakovës dhe së fundit të Ravecit, që përdoj se kanë kalu një 50% të korjel, saj përket që është se interesimit të fermerve dhe zvoglimit të sipërfaqeve të mbjellura në krahasim me vitet e kalura është kryesisht çmimi i ult i grurit, që është një çmim i pa përballueshëm dhe është një çmim shumë i ult, i cili çmim
po thuj se nuk imbulon as shpenzimet e kostës. Kjo ka ndiku që si përfaqet, krasi me vitin e kaluar, të jenë rrëth 14.000 hektar më pak, por në fund sezones ne do të bëjmë edhe një analizë dhe të shofim me statistika shumë të sakta. Çka të bët, si të përkrajt bujku, fermeri që prodhon grurin, është një produkt strategjik e vendit, nuk është do si do. Ndaj edhe, çka duhet bërë, çka duhet bëjnë institucionet, si të përkrajt fermeri? Po gruri, si mbas vlerësimet të qeverive dhe qeverisë fundit, është një problem strategjik. Sepse popullata e Kosovës jeton në kushte jo aq të mira siç e dimë të gjithë, edhe ushqimi më kryesor është buka, pra brumrat, milli. Ne si shoqat bashku me bordin e shoqat, i cili përfshin gjithë përfasimin e Kosovës, kemi dalë me disa rekomandime, me disa këshilla edhe para bujqve, por edhe para institucioneve. Për institucione ne kemi kërku që në subvencione të kemi pak ngritje. Për momentin një hektar paguhet 150 euro si subvencion direkt, por pak nësia të fermerët është se kërkuat si kusht themelor që t'i plotësoj 2 hektar. Domthonë një fermer që të ketë drejt konkuroj, të aplikoj për subvencion duhet t'i ketë 2 hektar. Ne kemi kërku nga institucione që t'jetë gjithë përfshirës. Ndryshuat strategjia dhoni subvencionet me ko, dhe mundësisht të shkuat nga jo që të subvencionuat me sasi, e me këtë ras nëse shkuat në këto politika, atër dhe të fermerët të gjithë do të subvencionuat dhe interesimi dhe tjetë shumë më i madh. Tjetër, qka ne kemi kërku, është se gjatë mujtë korrekt, gusht, shtator, kur në Kosovë ka hiper prodhim të grurit, sepse është sezona, ne t'i përdorim disa masa në kufi dhe të bëjmë një ndales apo një kurzim të importuzve të milit apo të grurit, të kurzohet që në qofë se dikush dëshiron që t'i importoj bje fjala, shembull, 100 ton grur, ta sjell nga të kjoja një vërtetim që ka bler apo ka grumbullu 100 ton grur vendor. Apo, nëse dëshiron të importoj 100 ton mill, atë ta sill një vërtetim që ka bler apo ka grumbulluar 300 ton mill. Pse tham 100 me 300? Sepse gruri është pak më lehtë me hy edhe na nevojitet, sepse ne kemi 9 mulli, edhe kur hyn gruni me import, atë në farë forma është edhe stimulim, sepse i mban gjallë këta mulli, mban pa punësimin e tjera. Ne prej 90 mulleve, sot jemi në situatë që edhe rrëth 35-40 maksimum funksionojnë. Por prej tyre, dikun 15 janë marrë serioz. Në këtë kusht, apo me masa tjera që duhet i ndërmerë qeveria, atër bëhet motivimi i fermerve, sepse e gjejnë vetën, kemi kurset, resurset njërzore dhe natyrore, dhe mëhon kemi tokën mjaftëpillore dhe resurset njërzore që janë kuadrë me përgatitje dhe me një traditë, mund motivohen që në tarmen të mbjellin më shumë. Po si shikohet fushata e korjeshirjeve nga Agroelita me një theksë në problematikën e dritrave në vend. Ka fillu fushata e korjeshirjeve në vend, po si e vlerësoni ju rendimentin e CVM? Jeni edhe prodhuesi fare, po edhe njëkohësisht edhe e keni mbjell një sipërfaqe konsiderueshme me dritra si vjet. Po sigurisht që bujqësia i ka vështërsitë e veta, nuk varet krejt edhe nga faktori subjektiv ose nga vetë punëtorët, por varet edhe nga kushtet atmosferike, nga agroteknika, nga kushtet agroklimatike e tjerë, por në këtë vit kanë qenë kushtet ekstremisht të ngricave. Jemi frigu që një ditë do të balafaqohemi me rendiment të ullë, po përkundërës kësaj, me punën dhe angazhimin e punëtorëve në përfushën, në përare, ka dalë që të jemi bukur të kënaqur me rezultatet e
me rendimentet dhe rezultatet që kemi marrë nga gruri dhe nga lënda parë për farë gruri. Besoj që do t'jeni mirë, fillimi është i mirë, pavarësisht se ka vështërsi në treg, ka vështërsi në prodhimtari dhe ka vështërsi në gjithë angazhimin dhe procesin e punës së grurit. Shënimet tregojnë se si vjet në vend kemi më pak si përfaqje të mbjellë me dritra. Po sigurisht, kjo ka ndikuar drejt për drejt të fermeri, sepse fermeri nuk mund imbulon koston e prodhimit. Dhe kur ai me çmimin e tregut dhe çmimin që sillet këtu ose nga importi, sidomos prej Serbisë, ka bërë që çmimi i ulët i grurit në treg të largoj nga prodhimtaria vetë fermerët, sepse nuk me humbje nuk punon askush dhe nuk mund të mbuloj atë koston e prodhimit në fush dhe të fermeri është në gjendje paksa të vështirë. Pastaj kemi edhe që prodhuesve të grurit, sidomos edhe fermerët më të mëdhaj ju ka metë gruri pashit, prej vitit kaluar ka në pa depo është prish, ka kushtet e mbirëmbajtjes janë shumë të rënda, të mëdha dhe pastaj ata janë dëshpëruar nga kjo dhe kanë frikë që një ditë do të falimentojnë. Çka duhet të bëjnë institucionet? Fermeri e bën atë çka mund të bëjë vetë me forcat e veta, po çka duhet të bëjnë institucionet që fermerët janë më të përkrahur, më të motivuar që të mos bien si përfaqja e dritrit? Po institucionet nuk kanë nevojë të zbulojnë diçka të re, të morin një shembull nga vendet në tranzicion ose nga vendet në zhvillim më sipër dhe të bujqësisti kushtojnë një kujdes shumë të madh. Prodhimet vendore duhet të jenë prioritare në vend, por ndryshe në qofë se institucionet nuk e morin këtë qëndrim dhe nuk e morin një vendim të tillë, atëherë një ditë për ditë është ne do të jesimi pa prodhime vendore, sidomos në bujqësi. Sepse çmimet kaq të ulta dhe kur kërkohet cilësia e lartë, nuk mund të përballojnë në shpenzimet e prodhimit. A ka do një paralajmërim për çmimet sa do të jenë si vjet? Po, shiqoni, tash për tash është ju sjell me 15 cent, do thot, vetëm merri shpenzimet, sa një bujku, për një hektar, i kushton me mbjell, dhe deri të kurja, atëherë shet që ka, se cili për i tyre është me humbje, as një për i tyre nuk besoj që ka një profit të konsiderushëm, ose të spoko dhe të imbuloj shpenzimet, mos flasim për profitin, sepse janë në gjendje të vështirë, bujqit, prodhust, e grurit, prodhust e misrit dhe të gjithë prodhust në agrokulturës janë në nivel pak sa ma tullt, për ndryshe ne do të kemi balafaqim të drejt për drejt me munges të prodhimit vendor. Dhe kjo sigurisht mund të reflektohet, fjale është për rendimentin e CVM, mund të reflektohet edhe në mbjelljet e vjeshtës, motivimi apo demotivimi i bujqve. Unë e kom tërhjek vrejtjen ku kom pas kontakt edhe vitin e galum, sepse ne do të kemi ullje të si përfaqës së mbjell me grur, sidomos pasi që ne merrojmë me këto, sepse kemi po parametrat e shitjes së farës së grurit, kemi po angazhimin e njerëzve në teren, kemi po që njerëz janë shumë dëshpërum, sidomos bujqit. Farmerët që merren me parcellat të mëdhaja kanë vështërsi të mëdhaja, sepse ju jetë prodhimi i pashitur. Tash, çka duhet me bë? Do të mendoj mirë institucionet tona se çka duhet me bë. Çmimet prodhimet vendore duhet të mbrojtur, ka forma, ka mosa, ka në kufi, dhe të shqyqohet çka duhet të bojmë na me këto prodhimet tona. Mos të na jesin prodhimet në dur, pashitura, dhe të shiten prodhimet të tjera me cilësia dhe ma dobë në të regu në Kosovës. Besoj që ata duhet edhe njëherë për gjithmonë të kenë kujdes ose të thëmë të zgjohen që të mbrojnë të prodhime. Jo vetëm fjallë, po të prodhojnë, të mbrojnë konkretisht. Jo vetëm me subvencioni, sepse subvencioni është vetëm një stimulim. Kurse, kur prodhimi jetë në depo, e pashitur, dhe ka stoqe, unë ju thëmë që ka stoqe, andë dhe vitit kalumë, mos thëmë edhe vitit, dy vitit, tri, ose në përmullinje dhe të mos skëputet ajë cikli i prodhimtarisë, pas taj kemë vështirë me fillu. I gjithë shtetim, u që unë kam dhe është shumë problem me fillu ciklin e rritë prodhimit të prodhimit vendorë, si do mos të gëruri.
edhe një segment tjetër i lidhur me drithrat, ai i industrisë blojës, ka kohë që kërkon një trajtim edhe mbështetje më cilësore institucionale. Aktualisht, prej 98 mëllive të regjistruar, si aktiv gjatë tër vitit janë afro 40, përkatësisht 15 që punojnë pa ndërprerje. Edhe kapacitetet depozituese në këto mulli janë për 252.000 tonelata grur, ndërka që të njëjtët mund të përmbushin kërkesat e afro 7 milion banorve brënda vitit. Shka është problematika e cila e pengon dhe tangon këtë deg industriale është ajo se në Kosovë, mullit e Kosovës për ujemin që e marrin në emën të blores grurit, ka tatim të dyfisht. Tatohet kur meret edhe tatohet kur përpunohet ajo. Për këte kemi bënë dy kërkesa, në drejtorinë e financave që ai vendim të eliminohet, të caktohet tatimi real i të vëshës, kemi pas biseda me drejtorët përgjegjës, kemi pas biseda me panelin e përgjithshëm të inspektorëve, ku e kanë dhënë shumica mendimin se është tatimi difisht, duhet të heqet, kemi pritur vendim ende nuk ka, gjithashtu kom bon kërkes shtes të azhurohet që e vendim tjepet, që mos kisën pengesa, mos mbyllën edhe këta mulli që janë. Pengesa tjetër është edhe barierat mes të ndërkufitare, prej shteteve të tjera, bariera kemi prej Shqipërisë, kanë zirë disa elemente të analizave dhe na pengojnë me eksportua tjene, prej Maqedonisë gjithashtu ne, do me thonë tregu është i mbyllur, në një mënyrë për prodhimet tona, është i hapur për prodhimet e tyre. Peshma e rëndë është çmimi dumping i milli që vjen prej Serbisë. Ne kemi siguruar dokumente se milli i Serbisë shitet më lirë këtu se sa në Serbi, më lirë këtu se sa në Maqedoni, më lirë këtu në Kosovë se sa në Shqipëri. Kjo është argument se është shmimi dumping që Serbia ka qëllimin që me pengu prodhimin tonë vendore dhe kem pas edhe rastet atila që kem gjetë të njëtën dit që është importuar me shmim të njët si gruni, si mjeli. Do me thonë, këto janë elementet, edhe këtu kem bërë kërkes duke i falderuar ndihmës prej emsilosit, ekspertëve të tyre dhe vetë shoqatës, i kemi kompletuar dokumentet, i kemi dorëzuar në Ministri të Tregtisë dhe Industrisë, ku pritet që edhe prej atje të caktohet një mas antidumpinge ndaj mjeli që vjen prej Serbisë dhe të normalizohet kjo degë ekonomike që të mund këto kapacitetet që i kemi të vazhdojnë edhe më të tje. Për ndryshe, për popullat nuk ka problem, nga se kapacitetet janë të mëdha, janë për disa milion, bi 7 milion e gjithë banor mundën më ushtje prej kapaciteteve që i kemi, por duhet kushte për mu importu lënda e parë, mu përpunu, edhe mu furnizu vendi jynë, por edhe mu mundësu shqitja, me zhduk barierat që janë, si kur që vjen mjeli dhe gruni për Serbisë, edhe mjeli janë me shkun Serbi, edhe me shkun në Shqipëri, në Malëzi, edhe në Maqedoni, ku i egzistojnë barierat, kështu që qëto tre elemente nëse zhduken, këto pengesa, këto barjera, atëherë këtë dekë ekonomike do të kese për parësi. Kështu që në lamin e prodhimeve të grurit në vendin tonë, dhe se si vjetë si përfaqet më të vogla jonë, kushtet që kanë qenë klimatike, jemi friguar se do të kese rendimente shumë të ulta, me gjithate në teren kemi dollë dhe rendimentet si pas elementeve edhe të disa mullizve që kemi biseduar, po edhe të përfaqësuesve komunal, komisioneve komunale, ku kemi biseduar në tre komunat më të mëdha, deri më tani, janë mbi 4 tonë vendimenti, është lajmi mirë që edhe cilësia e grurit, do me thonë, pesha e këtë i trikë është e lartë, është lagështia e ullët që
jep për të dëshirua që qaj grun që do të prodhuat ashtë qësor. Aktualisht korjet me intenzitet të plot janë në komunat e Malisheves, Suarekës, Ravecit dhe Prizrenit, ndërko që në zonat e tjera të vëndit, intensifikimi i këti cikli pritet në ditet në nëvijim. Në ndërko, si fermeret, ashtu edhe industria e blojes, shpresojnë në një mbështetje më të fuqishme institucionale që vëndi të jetë sa më pak i varur nga kjo kulturë strategjike.